kam dëshirë shkojnë në shkollën të shkollë time dhe në shtetin. Dikush halja t'lej të kun, dikush t'jun. Masi e kanë gjithë qatë regozin, mu ka bloku thëmë, edhe i komoj lakmi ty në dramë. Menoj, thamë, pse bilione, pse kumë pështu, nuk kam pështu. Gjithë kumë po qefë me pështu, motrat, bili këto dy motrat ma të voglja si janë. Bota zjen, bota zjen, shokëta në kjo luft po na i rëmbe. Jemi qumë me njës, edhe kanë thonë si përdojme në rrethekue. Ama jo bash si përdojme në rrethekune, po lushtagët. Se po vim policia, pastaj na kanë thonë me armë hinë mrena, këto mu streuna. Tashë gjithkohë na kena najtë këto. Na jemi për të kumë me një dëvorë, 5 shpija. Por edhe na të në sketë, në shpytë beqirit, ku kemë rëpt. Dhe janë një sënë dhe astoj me type, me bume, me automate, me... Tërli krizme, tërli shpishin. Rëbë të qatë të rëtë dhe gjashtë rëbë ashtë të ta u bënëm një venë bashkë. Dikurë kur janë esën, dhe janë esën që asoj shpije, shpijet veqirit, s'kanë piskotë më një. Aty të në piskatën fërtë, në brimi piskomë, për dhe të i madhe i vyngin. Vadoj, sa ty e piqirë o ke kulmit e të gjujke në ty, sa piskomë e rëbë dhe që bëdhe nuk di ke qa u bo pej me mute, me do, da dhe me qëfar brinë, me qëfar rëpëdhime u bëjnë ke aty. Zakon, i në konë krejt familja. Gratë krejt i në konë, veç gruja e di me të konë e vdeku në bashkë qa ditë si ka fillu rosti, aja fillu dip, e kanë vra. Na tjertë jam konë me nonë, me grutë migjes, me gjyshe, me motrat, me thmit mi gjallarve. Gjalli Ademit kushtrimi, më ka thonë këqyr ako pëllet se me dalë për më shku të kushia. Kër jam dalë unë pej kësaj qëtos mas shpije, i kumë po se jena konkret të rëthekun, kam fillu me gjujtë mo, jam marrë dhe petë mrena këtë, o konë qike e migjes, edhe aja gjallë motrej jem e vugla, ku vetë ku është kushtrimi, ka thonë në dalë edhe ajtë,
edhe janë nërë tash janë afru policia këtu nga të kanë fillu me gjujt tapet, këtu mrena, edhe aja që kemi gjësë ovrave që në motër jam e. Ata kanë furë sërbesht, nuk e di që ka kanë thonë, si më kuptu. Onë edhe që jam afru këmë dosh njerë me shku të ta, adin të shkijet, po jam mik, jam shku të kjo dhoma tjetër. Më bëk shë jam dejk adhe, mësë më mvrejt. Ma nuk e di që ka ndohë me mutër ta, veç se e këmë pasi u dejk. Kër e kanë vra Balinadem, para se mi vra Balinadem, nuk kanë mujtë me orë dhe din më afru nga shpis. Kër i kanë vra krejtë mashkojtë që e në konë të luftu jashtë, edhe Balinadem atër fillë janë afru shpis, nga të shpis tonë. Se më kujtojtë se kër unë ishen të tejnë katë, nëna janë të kehajtë se kina me pështuë, se për e cënë qërë të tejnë katë, e ka vejtë Balinadem. Ka thonë ajë pupu po ecin, adim për mësmena, thonë neve mësmena tut. Edhe kërë kanë dhejt tapet, u dollë djali ademet me këqyr kushtrimi. Kërë ka këqyr ka thonë e pas kanë vra babushen, edhe ka marrë automatin edhe u dollë dritare ka gjujt. Me topin, unë si u nërvëzu shumë kërë ka po bërneve që u vra. Edhe fillë natë moment që e këna ditë që u vra bali adem, fillë janë afru. Në një e kopa të qazimin a i mësu së konë, a dilë për ziju me ra për kërloj. Tha ju, tha, dilë një ju pështër një ju, tha se une, tha qëtu du me dikë. Dhe si shdu dhe vrajtën, qatën vëzkan, qazimin. Jertë masaneta në unisëm qashtu tubë në prabërë të piskote, shuje që au këthyje, do është i me shku mi kopë, ata thë minja soj piskaten. Thëmë, këtheve e verbune, ka pithmin, thasha i dhe që shkaj, ka pithmin që të tranë unë thëmija, i ko pithmin e cënë qashtu tubë. A i gjolli janë u kishë morë, një thëmit më të mëtit e gjysë, qasoj shpijë në rëkë. Dhe ka përcej kur delpi, ka pëgjiku jepër. Në nësë vetë edhe këthijet më kopë mua, të dyrë që duhe. Më kopi mua përkëroj, ma boni, hajde nani. Si kumë në ruë se që duhe që duhe. Dë tri përkem, ma kanë kopi kërojë. Edhe ma kanë rëzu përporën që atë. E kanë të rëdhu mirë. Edhe... Ta na i thanë qunë, ka unë u que, bjera petë a petë e qitë në erdhunë.